Yusri Selimi i arrestuar nga autoritetet e Kosovës ditën e djeshme si i dyshuar për spionazh, sipas prokurorisë speciale të Republikës së Kosovës, është i rekrutuar nga Agjencia e Inteligjencës dhe Sigurisë së Serbisë, BIA. Sipas dosjes së prokurorisë speciale, Selimi ka mbledhur e më pas i ka dhënë informacione BIA-s për numrin e personave të radikalizuar dhe numrin atyre qytetarëve të Kosovës që kanë shkuar për të luftuar në Siri. Prokuroria specializuar pretendon se këto nuk ishin informacionet e vetme që janë dhënë BIA serbe. Në dosjen e saj, prokuroria speciale pretendon se Yusri Selimi i ka përcjellë shërbimit sekret të Serbisë informacione edhe për zyrtar të lartë të partive politike të Kosovës, si dhe informacione rreth institucioneve të sigurisë së Kosovës. Sipas dosjes, këto informacione të grumbulluara për BIA-n serbe ishin transmetuar përmes takimeve fizike duke shkuar në territorin e Serbisë. Prokuroria pretendon se Selimi ishte paguar për këto veprimtari në vlerë deri në 700 euro. Prokuroria speciale pretendon se BIA serbe i ka dhënë gjithashtu Selimit telefona smart që janë përdorur për të zhvilluar komunikimet me zyrtarët e Serbisë. Për të gjitha këto pretendime të ngritura nga prokuroria speciale, në kërkesën për caktimin e masës së paraburgimit, specifikohet se Selimi kishte qenë në masa të fshehta të vëzhgimit. Prokuroria speciale ka mbështetur kërkesën për caktimin e paraburgimit në provat që kishin vërtetimin se Selimi ishte duke kryer veprën penale të spionazhit. Për të konfirmuar një gjë të tillë, prokuroria i ka përgjuar telekomunikimet e Selimit, e ka vëzhguar fshet me video në vende publike, ka verifikuar hyrjedaljet e tij nga territori i Kosovës për në Serbi, si dhe konfirmimin nga institucionet e sigurisë së Kosovës se personi me të cilët takoi Selimi për t'i dhënë informacione ishin zyrtar të BIA serbe. Selimi gjendet në masën e paraburgimit, pasi gjykata ditën e sotme ka aprovuar kërkesën e prokurorisë që t'i caktohet kjo masë.